I përhumbur në botën e librit për të mos I shpëtuar asnjë rresht. Ky 72 vjeçar shkon pothuajse çdo ditë në librari për të lexuar. Fatmir Bimbashin e gjejmë të përqendruar në një nga cepat e librarisë, ritual që e bën thuajse çdo ditë. Gati çdo ditë. Të herë dy ditë po. Do të ta marrim mesatare, herë dy ditë jam këtu. Po ka raste 2-3 ditë rresht, ka raste mund të jetë 2 ditë në herë mungesë, por herë dy ditë është e pa diskutueshme sepse them drejtën mendjen e kam këtu. Njerëzit duhet ta shohin si një aset të jashtëzakonshëm. Mua më jep kënaqësi shumë të madhe, them drejtën. Domethënë, unë mendoj që gjej tamam lumturinë këtu, unë për vete. Thotë se I pëlqen të lexoj libra ku merr dije në fushën e inxhinierisë dhe avokatisë, por jo vetëm. Po tash unë duke qenë me dy profesione, me dy edukacione, me qëllë dhe inxhinier, edhe avokat, pra shof edhe ndërtim të konstruksioneve, do më thëmë punën e inxhinierit e tjere, gjitha, por shof edhe ndërtim të anës juridike. Pasaj shof libra të lojve të ndryshme, si që është në kjo për shumë, të çdo lloj gjëje që mua më tërheq. Lexoj shumë libra të ndryshëm, nuk kena mundësi më marr gjitha, marr ka herë në diçka se jam pensionist, kjo aq e kam mundsinë. Por këtu gjej mundësinë që të shoh edhe 2 edhe 3 edhe 4 libra në ditë. Ai apelon të gjithë që të mos heqin dorë nga ndjesia e të lexuarit libër. Gjej kënaqësi. Ja them vetes. Edhe këtu me këtë rast po ja them në tjerëve që hajdeni se Do të gjeni kënaqësi me të drejtën. Dashurinë për librin e ka aq të madhe sa që për familjarët e tij, ai ka lënë edhe një amanet. Ja kam thënë aty në fëmijëve në shtëpi me fjalë, kur të vdes ma vjeni një libër brenda. Ne të urojmë të jetosh sa malet, edhe plot shëndet. Rofsh në juve.